Do të ndalemi fillimisht me atmosferën e dëborës në kryeqytet. Pas 4 vitesh, Tirana është zbardhur sot nga flokët e borës, ndërsa qytetarët po shijojnë këtë të diel, jo vetëm Shën Valentinin, por edhe zbardhjen nga dëbora. Detajet, ndërkohë rreth atmosferës në kryeqytet, por edhe problematikave që mund të ketë sjell rënja e dëborës, do të na i sjell në këto momente nga liçeni artificial i Tiranës, Ema Shazivari. Ema, të përshëndes. Çfarë atmosfere na përcjell nga aty? Përshëndetje, Isida. Atëherë, Isida, në fakt 14 shkurti, sikurse ka qenë traditë edhe më herët që parku i liçenit ishte vendi më i preferuar i çifteve, ndryshe paraqitet situata ditën e sotme. Ky 14 shkurt në fakt ka sjell një prani të shumë të familjarëve, por edhe të fëmijëve, të cilët po argëtohen këtu pra me flokët e dëborës, por e tillë ka qenë atmosfera kudo në kryeqytet ditën e sotme, pra në parqet kryesore, por edhe në ato rrugët pra përgjatë lumit Lana ka pasur një prezencë të shtuar të fëmijëve të cilët e kanë shijuar atmosferën ditën e sotme, pra kanë qenë kryesisht fëmijët ata të cilët i janë gëzuar më tepër, por sigurisht edhe të rriturit, me aq sa ne i kemi pyetur, ata shprehen se kjo dëbora ditën e sotme u ka larguar pak edhe vëmendjen edhe nga le të themi nga pandemia, pra për sa i përket situatës kritike, por megjithatë dita e sotme pra u ka dhënë atë pozitivitetin e munguar. Ndërkohë, Ema, a ka probleme në rrugët e kryeqytetit? Çfarë ke konstatuar? Në fakt, Isida, po, fillimisht në orët e para të mëngjesit ka qenë ajo problematika më e madhe, pasi ka pasur edhe ngrica, pra të cilat e kanë vështirësuar disi qarkullimin e automjeteve. Me aq komunikim sa unë kam pasur me qytetarët, në fakt duhet të thënë edhe kjo që janë aq të kënaqur pra me rënjen e dëborës dhe po e argëtohen aq shumë pasaj sa që nuk e kanë pasur fare parasysh pra këto incidente të vogla. Në fakt ne kemi pyetur edhe në spitalin e traumës në lidhje me pasojat pra që mund të ketë sjell kjo dëbor në shëndetin e njerëzve, pra nëse ka pasur ndonjë person që është që ka pasur ndonjë incident, por me ato informacione që un kam pasur ende nuk është paraqitur asnjë person pra i aksidentuar apo i cili ka pasur ndonjë dëmtim si pasojë e rreshjeve të dëborës apo ngricave që kanë pushtuar ditën e sotme rrugët e kryeqytetit. Pra kryesisht kemi një klim shumë pozitive në Tiranë ditën e sotme, jo vetëm këtu në kodrat e liçenit, por edhe në të gjithë Tiranën. Në fakt Isida nuk mungojnë edhe ato çiftet pra të cilët kanë zgjedhur të dalin një shëtitje nga parku liçenit me dhuratat në duar, pra sikurse ka qenë traditë edhe më herët, por siç e thash, kjo e diel e 14 shkurtit ka bërë atë ndryshimin pra mes prezencës së shumë të familjarëve dhe të fëmijëve, pra ndryshe nga se ka ndodhur vitet e kaluara. Ndërkohë, për ta lidhur pak edhe me situatën e masave anti-Covid, Ema, apo respektohen ato edhe në këtë dyndje të madhe nga zona e liçenit? Në fakt, Isida, po duhet përmendur edhe kjo, duket se ka shkaktuar dhe një lloj neglizhence të qytetarët, pasi pjesa më e madhe e tyre nuk kanë qenë të pajisur me maska. Një pjesë e vogël qytetarësh kanë respektuar masat anti-Covid, pavarësisht se shifrat e infeksionit janë në rritje, pra çdo ditë më tepër po shohim shifra të larta, për këtë edhe jemi mbyllur më herët, pra në orën 8 u morën masa të reja më të rrepta për sa i përket pandemisë, por dita e sotme duket se i ka sjell një neglizhencë sa i përket të ruajtjes së masave, por edhe të grumbullimeve. Ka pasur një prezencë të shtuar të qytetarëve kudo në për Tiranë dhe nuk janë respektuar masat anti-Covid, ashtu sikurse duhet të respektohen. Ema, të falenderoj shumë për gjithçka për çolla.